Jema për i podi, dhe Pasha është më poni të nënstem Dhe që është me lejmru Fore Ka është pleva market Ka harës A dhe po është drejtore në pikës Që pënë torë dhe nuk ju jepë këtë dorë Dhe të arë si ku se s'ka dorë Dhe faktik është ka dorë Dhe atë kështë në shritje Okej okay. Për me shrit Për me rritë shritjen Dhe që është me shumë rënë që kësa A ai i shqitke e ndërkohë që punëtor të pa dorëza? Po, punëtor të i veç ju fejke me një lonë i dorëza punës që të normalisht që të dojke lonë dhe e poshë që kejtë punëtor Ta Asë një nuk kanë që i gjithë të dorëza Të merë